Kërkesa e sektorit privat për kredi në sektorin bankar pësoi rënien e gjashtëmujorin e parë të këtij viti. Sipas Bankës së Shqipërisë, numri total i aplikimeve për kredi të shqyrtuara nga bankat ka shënuar rënie me 5.5% krahasuar me gjashtëmujorin e fundit të vitit kaluar. Kjo rënie ka ardhur nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesme me 21.6% dhe individët me 4.9%, ndërkohë që kategoria ndërmarrje të tjera ka rezultuar me rritje me 2.1%, edhe krahasuar me një vit më parë, numri i aplikimeve gjithashtu ka rezultuar me rënie me 7.9%. E ardhur nga tre kategoritë klientëve, por me theksuar në ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Kjo shpërndarje ka mbetur e njëjtë krahasuar me gjashtëmujorin e kaluar, por është vendosur disi në favor të ndërmarrjeve krahasuar me një vit më parë. Në totalin e aplikimeve të marra në shqyrtim gjatë periudhës, rezulton se rreth 24% e tyre janë refuzuar nga bankat. Kjo normë ka vijuar të shënojë rritje duke rezultuar rreth 3.7% më e lartë se 6 muaj më parë dhe rreth 5.8% më e lartë se një vit më parë. Rritja e refuzimit të bankave gjatë 6 muajve të parë të këtij viti është rritur në tre kategoritë klientëve, por me theksuar ndaj ndërmarrjeve të tjera, ku përfshihen kryesisht ndërmarrjet e mëdha.